Kalendari i aktiviteteve kulturore për muajin shtator fton qytetarët e apasionuar pas artit të mbushin mbrëmjet e tyre me argëtim. Teatri Aleksandër Mojsiu vjen me evente të rëndësishme kulturore, duke ftuar kështu jo vetëm qytetarët, por dhe pushuesit që ndodhen në këtë qytet. Mbrëmjen e së shtunës më 11 shtator dhe të dielën më 12 shtator në orën 19 do të jenë në Durrës për publikun për shfaqen Boing Boing. Teatri shëtitës Boing Boing do të bëjë publikun që të përjetojë mbrëmje të tilla dhe të ralla, siç është komedia Boing Boing. Komedia Më jetë qatë do të jetë pikërisht të shtunën dhe të dielën në Durrës. Revizori, një tjetër kryevepër botërore e Gogol, një variant i regjisores Driada Dervishi, do të jetë në skenë në datat 15 dhe 16 shtator. Dhe për të vijuar me një tjetër sukses, këtë herë nga trupa e teatrit kombëtar, vjen e mirëpritura Ferma e Kafshëve, një kryevepër e Orwell. Dhe në regjinë Driada Dervishit, ajo vjen për publikun në datat 17, 18, 19 dhe 24, 25 dhe 26 shtator.